Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Largoni për gjithmonë aromën e keqe të gojës me këtë lëngë natural. Aroma e keqe mund të shkaktohet nga produktet të ndryshme ushqimore, prishja e dhëmve ose higjiena jo e mirë. Por, për fat të mirë në natyrë, është një mik shumë i shëndetshëm. Kështu ju mund të eliminoni këtë problem me disa glinka të këtij lëngu të shëndetshëm dhe natyral. Një nga erëzat më të njohura, kanella përmban vajra esencial që ndihmojnë bakteriet në fyt, përgjegjës për shkatrimin e frymëmarrjes të keqe. Acidi limoni neutralizon pjesën tjetër të ushqimit dhe spinaqi dhe majdanozi vrasin bakteriet në sistemin e tretjes. Përzierja e këtyre përbërësve dhe disa pika mjalt do ju shpëtojnë nga fryma e keqe kur keni më shumë nevojë për të. Përbërësit: 1 limon, gjysmë lugë e gjelle kanellë, 1 gjysmë lugë e gjelle mjalt, 2 lugë spinaq, 10 degë majdanozi, 50 ml ujë të ngrohtë. Lani spinaqin dhe majdanozin, vendoseni në një blender dhe shtoni pak lëng limoni me ujë të ngrohtë. Përzjeni mirë të gjithë përbërësit dhe shtoni kanellë dhe mjaltë në fund. Ju mund të mbani këtë lëngë në frigorifer dhe të konsumoni atë në mëngjes para ngrënies tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informoni dhe miqtë të tu.